Pjesnik Boletini ka 10 vjet që ushtron profesionin e gazetarit hulumtues në Kosovë. Përgjatë këtyre viteve, thot se është përballur me vështirësi dhe përpjekje për ta penguar punën e tij, ndërsa në një rast ai ishte akuzuar për shpifje dhe ishte detyruar të presë për 6 vjet që gjykata të vendosë për pafajsinë e tij. Dhe kemi emaila, kemi telefonata, po me cilat në kërësisht merë në shumë. Një prej problemeve, të zonë një rast që këmë pasu, në këmë pasu një padi për shpifje, edhe nuk ka qenë problemi i padis fare, so ka qenë arsyja e ati që më ka padit për mas me bashkëpunu për rrëth 6 vjetë. Dhe është një problem këtu sepse gjykatat këtu padi i trajtojnë me shumë vënesa dhe dorë 6 vjetë që të shijet që nuk ka kurfar fakte shaj që nga ka padit neve, po e ka shrydzu si pretekst që mas me bashkëpunu ma mas me në epe informacione për temat ndryshme që kanë qenë shumë të rëndësishme për vazhdimësin e hulumtime. Por Besim Kelmendi, bashkërëndues në zyrën e krye prokurorit të shtetit për trajtimin e rasteve që lidhen me gazetarët, në një bisedë për Zërin e Amerikës, tha se vonesat në trajtimin e këtyre lëndve janë zvogluar dukshëm prej kur ka filluar punën kjo zyrë, dhe se ka rënë edhe numri rasteve të sulmeve apo kërcënimeve ndaj gazetarëve. Kemi një zvoglim drastik të rasteve të sulmeve ndaj gazetarëve, nëse marrim një krahasim të vitit 2017 që kishim 28 raste të kërcënimeve dhe sulmeve ndaj gazetarëve, në vitin 2018 kemi vetëm 11 raste, ndërsa në këtë vit po thuaj se gati në gjysmën e vitit kemi vetëm 6 raste të raportuara, që kjo tregon se për çdo vit kemi zvoglim të numrit të rasteve. Ne si prokuror konsiderojmë se edhe pse numri ka rënë në mas të madhe, ne po marrim masa në vazhdimësi që ky numër të zbret edhe më tutje. Edhe... Por Gentiana Begolli Pustina nga Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës thotë se rënja e numrit të rasteve nuk është reale sepse ajo pasqyron vetëm shkallën e raportimit të rasteve. Por që se shofi me shifra, atëre vërehet që ka rënje të numrit të rasteve të gazetarëve, të cilët lajmëron AGK, po flasë gjithë një në bazë rasteve të gazetarëve që lajmëron AGK, kemi të thotë të zvogdim të rasteve të gazetarëve, mirë po, nuk kemi një një lëri më të tekstuar të shprejhjes, veç se kemi atë që thash një loj kozmetike, një loj gërimi, ka shi presioneve që po i bën gazetarëve për mes formave të ndryshme. Zonja Begolli Pustina thotë se dhe renditja që ju bë Kosovës këtë vit në indeksin botror të lirisë së shtypit nga organizata Gazetarët pa Kufi për 3 vende më lartë se vitin e kaluar, nuk e pasqyron gjendjen reale në Kosovë, me që format e trysnis ndaj medias vetëm sa janë bërë më pak të dukshme. Bëhet presion për mes financimit e që kemi financim qoftë drejt për drejt të qeveris në media, që kemi rasim e televizionin publik të Kosovës, apo në mënyrë indirekte për mes reklamimeve, përkatsisht për mes reklamave, dhe më thonë financimit të reklamave. Dhe kjo është në farloj forme ose një mënyrë pasive e të bërit presion kërshi medjave. Paka shumë, kjo është një, këto janë shqetsimet, nuk ka ndryshuar shumë krasuar me vitin e kaluar. Mos ndëshkimi atyre që pengojnë punën e gazetarve është edhe një nga problemet kryesore me të cilën përballen punonjësit e medjes në Kosovë. Si pas organizatave vendës edhe ndërkomtare, për 20 vjetë në Kosovë janë vrarë apo zhdukur 15 gazetarë, por deri tash asë njëri prej këtyre rasteve nuk është ndryshuar deri në fund. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.